Ministri i Kulturës dhe Turizmit të Izraelit, Haim Katz, ka vizituar këtë të martë qytetin e Beratit, ku është pritur nga kryetari i bashkisë Ervin Demo, ndërsa kanë vizituar disa prej ndërtesave historike. Ata janë dalur te Muzeu Ikonografik Onufri, Kalaja e Beratit dhe Muzeu Solomon, i vetmi në llojin e tij që pasqyron jetën e hebrejve në vitet e luftës së dytë botërore, ku më të shumti që u strehuan ishin në qytetin e Beratit. Në fjalën e tij, ministri i Izraelit është shprehur i kënaqur për këtë vizitë në këtë qytet, teksa tha se do të forcojmë bashkëpunimin në fushën e turizmit dhe kulturës mes dy vendeve. Jam shumë i lumtur që ndodhem në këtë qytet kaq të bukur dhe dua të përfitoj nga rasti t'ju falenderoj për mikpritjen që i bëni turistëve izraelit. Është një mundësi e mirë edhe për mua që po vizitoj këtë qytet kaq të bukur siç është Berati dhe po ashtu të shoh nga afër se çfarë mund t'i ofrojë ky qytet vizitorëve, të cilët vijnë nga Izraeli dhe shpresoj të shoh sa më shumë të tillë që vizitojnë të dyja vendet. Kryetari i Bashkisë Berat tha se dy vendet kanë një bashkëpunim shumë të mirë, teksa do të forcojnë edhe më tej këtë bashkëpunim, veçanërisht në fushën e turizmit. Ne kemi konsoliduar disa marrëdhënie shumë të shëndetshme, të cilat ne presim patjetër që të përkthehen edhe në turistë që vinë nga Izraeli. Qyteti i Beratit numëron një numër të lartë të vizitorëve nga Izraeli, të cilët pështohen çdo vit dhe më shumë.